pensionet janë gati 2 miliardë euro. Pra është një shifër shumë e konsiderueshme për buxhetin. Po flasë është gati çareku i parave që... Po flasë për premtim apo për fakt? Jo, si shifër totale. Okay. Shifër totale është 100... Sa marrë qytetarë thjesht konkretisht? 192 miliardë pra është... Një pensionist sa merrë dhe sa merrë? Dhe sa i keni ditë ju në këto vite? Unë po flasë, tani po më drejtohesh mua... Nuk e di se sa merrë ti zotë Rëndisa që është pendime. Unë nuk jam pjesë... Një pensionist, kur ti, kur shena gjone, vetë ashtë thotë, nuk e di se sa paguat. A i thotë, sa marrë unë pension për të paguar faturën e dritave, faturën e ujtë, për blerë bukë, djathë, vezë, qumësh, dhe të pagu faturën e ilaçeve. Sa e merrte në vitin 2013, dhe sa e merr sot në vitin 2024, përfshirë dhe rritjen, indeksimin, falin që u bë, kështë nga një tetori të vitit. Merrte, hapim listatin, 120.000 lekë merrte me satarisht, atëhere, sot merrë më pak se 188 realisht, po përthejmë 190.000 lekë. Me i rritje, bëj e rritjen, është po pak se 30% rritje. Pensionet që ka vetë, nuk po flasim në mënyrë specifike apo me satare, po flasim me një situatë e cila për pagat nuk ka qenë aty ku duhet, por këto tre vite nivelli pagave në sektorin publik është rritur në mënyrë konsiderueshme. Me sa përqind? Tani, ajo është një skem e tërë, ka nivele nga 20% deri në 40%. Jo, ka mbaruar rritje, pra me satarisht po flasim. Një punojës administratës publike, sa përqind para më tepër merr? Sa para më tepër merr fondi total? Unë e shoh këtu, fondi total është rritur pak të 40%. Ora sa para merr më tepër në xhepin e vet? Tani duhet të flasësh për nivelet caktuara. Ta themun pra. Po. Hapi dhe shifat në statet. Pagat janë rritur nga 20 deri në 40, bëra me satarin 30%. Dhe rritja përfshin dhe dy rritjet e kaluara, vitin 2017 dhe vitin 2021, pagat e administratës publike janë rritur më pak se 40%. Tani, realiteti është në 11 vite qeverisë aktuale, pagat e administratës publike janë rritur me 40% marrim ekstremin, ta afrojmë. Ora 50%. E shtojmë akoma edhe më tepër, japi edhe bonus 10% tjera. Çmimet tash që përballen ta punonjës, ta administratës publike, se unë para në xhepin tim, nuk e hap dot. Duhet të shkojnë tregë, dyqan ta përkthej, ta këmbej me madha dhe shërbime. Kur shkojnë dyqan ama unë, sipas instatit, pas shifrave zyrtare të instatit, që unë ne kemi kontestime tona, po marrë shifra zyrtare, çmimet janë rritur 70-80%. Ndërkohë, po tysh produktet veçanta, çportës bazë ushqimore, që është djathi, veza, buka, gjalpi, sheqeri, mielli, çmimet janë rritur 2 deri në 3 herë. Pra, kur ti thua unë kam rritur pagat, zotri, është politik e cila ju, fatkesisht, Partia Socialiste qeverisë, Partia Socialiste më falni, do dali pasaj zonja Gjulemetja mbron vetë, Partia Socialiste ka dështuar, pse? Sepse na shet një buxhet më të lartë, i cili mbushet nga para tona, po nuk na kthen edhe mbrapsht, na kthen edhe më pak më dje. Pra përveç se na fusin duart në xhepat e qytetarëve, të konsumatorëve, me atë taksat e tatimeve, dhe sipërmarrjes me taksat më të larta në rajon, në vend që të na kthejnë atë me mirë menaxhim, të na kthejnë me vlerë plus, na kthejnë atë me minus, dhe kemi dalë të humbur. Pra më pak para në xhepin tonë se taksat e arritur, dhe më pak shërbime dhe më pak, le të thej, produkt të dhënë nga struktura shtetërore, pra ato para që neve na kanë marrë. Pensionistët janë akoma dhe më keq ndërruar. Pensionistët janë akoma dhe më keq, se pensionistët, ndryshe nga ne të tre që jemi përfaqësuar shtresës mesme, konsumojmë si produkte bazë, po konsumojmë edhe produkte tjera. Sa ata? Pensionistët vetëm produkte bazë. Ata vetëm bukën masive, nuk njohin lloj bukë tjetër ata, bukë masive, gjalpin, sheqerin, edhe gjalpin është margarinë fakisht, qumshin me çmimin më të lirë të mundshëm tek, pra ushqimet bazike, po të shohësh, ka qenë një kuti gjalpi 50 gramë për para, ka qenë 550 lekë. Po, tani është rritur, po. Sot është 1.300-1.400. Po bëjë llogaritë, është rritje me 2.5 herë. Ndërkohë pensionet, çfarë ka ndodhur në këto 11 vite me pensionet? Sepse unë duhet të flas me shifra konkrete, më fal Olti. Çfarë ka ndodhur me pensionet? Ja rritur mesatarisht 27-28%. Kjo është rritja. Dhe bën aritmetikën, në çdo 100 lekë pension që ti kishe përpara, të kanë dhënë 28 lekë tjera, 30 lekë tjera. Ndërkohë që çmimet janë rritur me nga 2-3 herë. Pra si jeti, je më mirë, apo je më keqë? Pa i hyrë pasaj logaritës të ilaqeve, dhe të listës së rimbursusve që ndryshohet mjes drejtarë. Që ne edhim shumë i të tërë kemi pensionista në familje të tonë. Më lejo vetëm ta dy gjepa kohë që të përpërse ndërprem. Është diçka që da them, unë po e them si ekonomisë, sepse kuptohet, Doriani është përfaqësues politike dhe ka... Fola gjëmë një sekundë. Do shta ka nevojë dhe të ngrej zërin, unë nuk të moment që jam përfaqësues politike. Që që Doriani për qytetë dhe është realitet pa tjetër, nuk e di tani, se po përdorim krahasime të ndryshme. Qofse flasim për inflacionin,
përveç periudës Covidit në Shqipëri nuk kemi pas periudha inflacioniste. Pra jemi nga vendet që kemi inflacionin më të ulët në rajon për këtë Z. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe të paktën unë e shoh si një reagim në kohë i qeverisë këto 3 vitet e fundit, ishte fakti që pagat ishin të domosdoshme për të rritur edhe për të ulur prijet për emigrim. Në këtë rast, ajo që normalisht i shërben ekonomisë janë të punësuarit. Paga mesatare, po thua? Të punësuarit. Të punësuarit dhe që sjellin paga dhe që sjellin edhe kontribute. Në qoftë se ne do shohim në shifrat e të ardhurat, se cili është zëri që është rritur më shumë këto vite për shkak të reformave, pa tjetër vjen drejt për drejt nga punësimi, janë kontributet për sigurën shëqërorë. Në shpjegosh të një gjallë të të lutëm, se të ndërpreva logikës, të poshisi për pagë. Dhe kjo nuk është të rështishe vërtet. Sëpse, keni marë pagën minimale, zyrtarë të deklaruar 220 mil lek vitin 2013, dhe sot është 400 mil lek. 54% e efektit të rritjes kontributeve, vjen thjesht nga fakti rritjes zyrtare me VKM të pagës minimale. Po pa tjetër pagë. Ju me qeverisë keni marrë deri sot 4 aksione policore, dhe nxorët polici dhe ushtri, mbani mend, dizhi polici që dhunon të biznesin, dhe në fund fare çfarë bë? I dha taksidarëve tuaj. Çfarë viti po thua? Në vitin 2014, në vitin 2016-17, në vitin 2019-20 dhe vitin 2022. Ja 4 aksione tuaja policore zyrtare, qeverisë socialiste. Dhe të 4 aksione çfarë bën? Nuk dhan thjesht produktin për ato punë të javë që ishte aksioni, u fut frika. Dhe pastaj çfarë bën? I dhan taksidarë që shkonte si Dorela te biznesi, i dhanë fuqi që të merrte më tepër afër, të bënte më shumë afera korruptive. Nuk i merrte më 50.000 lekë atë dyqanit, i merrte 200.000 lekë, 300. Se dyshë thotë ke shtetin mbrapa, është është policia. Dalë pak diçka. Pra, ku flasim për rritjen e sigurimit shoqëror, patjetër ka patur rritje të punësimit zyrtar. Pra, përmirësimin e situatës së deklarimit, por ama 54% e efektit vjen thjesht nga rritja e pagës minimale. Çfarë ndodh? Nëse flasim realisht për pensionet, çfarë ndodh? Tani, pensionet, indeksim apo rritje, këtë më sqaroj njërë? Tani, unë sa e shoh, është duke të sigur është një farë indeksimi, sa e shoh tani. Po për tjetër, bugjetet janë dinamik, bugjetet edhe gjatë vitit ndryshojnë, disa herë. Ky është një bugjet fillestar i shtetit. Ajo që duhet të them është që pensionet aktuale janë një akumulimi 30 viteve, 35 viteve, të gjithë atyre mos funksionime të sistemit të deklarimit pagave në Shqipëri. Pra në qovë se një pensionist sot merë një pension 200.000 lekë vjetra, e merë këtë pension sepse gjatë viteve atë pag e kanë nëndeklaruar ato biznese, e kanë deklaruar në nivel minimal, ose shpesh nuk e kanë deklaruar fare. Nuk kemi më në këtë situatë, po pa tjetër që të marrësh pensione më të larta, edhe kjo situatë që është aktuale duhet përmirësohet më shumë. Të duhet temë, pra një pension që një pensionist falë që delë tani këtë vit pension, një punësuar që delë të vit, atyre që merë pension shumë të lartë në qopë se i ka pagat e deklaruar në mënyrë të regull. Këtë gjë po e kuptojnë ata që janë afër moshës pensionit. Po këtë gjë nuk e kishë informacion e plot para 10 vitesh. Nuk e kishë informacion e plot para 15 vitesh, ku një numër jashtë zakonshëm të atyre që tani janë 70 apo 75 vjeç, po për flasë që kanë dalë pension para 5 apo para 10 vjeç, i pjesë e madhe viteve të punës tyre ishe pa deklaruar apo ishe deklaruar në pagë minimale dhe përpasoj për shkak të lidhjes pensionit me pagat e viteve të fundit, pa tjetër që ky pension del në nivele shumë.